Balerinët i kanë shpallur sfidë temperaturave të larta dhe kushteve as pak komode ku ushtrohen. Si shpëtim kanë gjetur konsumimin me teprit të ujit. Elton të shoh më me dier se kur. Vapa është, e kuptojmë të gjithë se si është jashtë, besoj që ti e mbyllur këtu për të bërë prova intensivisht për pjesën që je edhe koreograf, je edhe personazh kryesor. Sa litra ujë në ditë pinë sot? Se ti, bidonat janë atë mbrapa, mund t'jenë bukë 4 bidonat 2 litrosh. Dërë në tani? Akoma s'kan arrit 4, po 3 e gjysë. E fartë. Duhet kishitarën me ne i peshirë me vete, se... E kuptoj. Elton Meraj është një prej fituesve të Korolabos, i cili po punon intensivisht për realizimin e baletit Pushteti i Karrikës, që pritet të vinë në skenë me 30 qershor. Në qëndër të libretit, është një person i cili nga hiqi arrin pushtetin absolut. Muzën thot se e ka marrë nga realiteti shqiptar, ku personazhet të tilla ka plot. Këtë rol balerini nuk do dëshiron dhe ta interpreton të vetë, por dëmtimi një balerini bërë që a i të jetë edhe ekzekutues i krimtarisë të ti. Kam dash të kërcej vetë, faktikisht, sepse kam dash të jemë, si me thënë, jashtëm të tipit që thjesht ta shof. Okej, okay, është krimtaria ime, po thjesht ta shof. Se ku mund të shkoj? Kurse kështu s'kam arrit dot as ta shoh përveç se videove. Kam xhiruar kështu manualisht edhe nuk kam dashur ta bëj vet, kam dashur ta bëj dikush, një çun. Po fatkeqësisht ai u dëmtu para se të filloshin provat edhe mra fati që ta gërcej vet pjesën time. Zbërthimin e karakterit që vjen pas fuqisë së pushtetit e shpalos përmes 4 balerinëve me gjuhën e trupit. Për zbutje imazhi, ka vënë edhe 2 femra. Gjithë e kanë atë, le të themi, po vesin si që theti, është interesin mes, është hipokrizia, është një, mund të themi, një njëri që do t'ja di fare, thjesht e ngreti aty ku është ta një personajin, do t'a uli pra poshtë, thjesht i natë, kupton, janë katër gjendje të ndryshme, le ta themi, që ata i shprehin gjatë pjesës finale. Balerini i njohur i skenës pranon se nxitja e krimtarisë është pozitive, por mungon stimuli financiar. Për arsye fondesh, është detyruar të marrë përsipër edhe skenografin apo kostumografin. Meraj na thot se dhe balerinët do t'i paguaj vetë. Janë shumë domosdoshme, por janë akoma edhe shumë më të domosdoshme kur ka një motivim i cili është edhe ana monetare, ana financiare. Sepse, okej, okay, ty të krijohet mundësia që të krijosh, por ti nxjerr edhe lek nga xhepi që ta krijosh të gjën. Po do isha më i qetë në qofse do bëja thjesht pjesën e koreografisë. Në qofse nuk do mesh as me skenografinë, as me kostumet, as me këtë, as me atë, do isha më i qetë. Edhe normalisht ana financiare e zbut pak gjendjen, sepse ti ke përgjegjësi për atë tatën, për koreografinë. Kurse këto, më zhdash ti bëj gjitha vetë, sepse mase brënda të kokës time janë vetëm unë, kupton, që nuk më kupton njeri se si duhet të nxjerr. E falenderoj shumë faktikisht sot Irinon, që është saldatori këtu në teatrit të operës dhe baletit, që unë kam realizuar gjithë mekanizmin, me ndimën e atit. Mesazhi kryesor që vjen përmes kësaj pjese kontemporane, sipas krijuesit, është linja jetësore, që simbolizohet përmes një drejtse që mban në pezull një karrige të përkohshme. Çdo njeri mund të jetë drejtse. Jo, çdo njeri mund të jetë ajo karrige, por çdo njeri është i vdekshëm. Kështu që karrige është ajo që ngelet, kurse njeriu është thjesht instrument. Edhe mesazhi është që nuk duhet të jetë postja që duhet ta ndryshojë njeriu.